Mënyrat për t'u argëtuar si fëmijë që përdoren ata janë jashtë çdo moderniteti. Në kushtet të skajshme e me mungesat të shumta, pleshtet e Turuqicës tregojnë se si e krijonin topin. Po, atë ku kohën e familisë të mshata, e mon men, qëfar loja keni lutë, që shkeni kalu me bashkë mshatorë? Po, ne për furë shlyshim si që batë. Që shukon e jo? Konë dhe thupra, pikire ki dheshen, guzhas me stupca, që banë, e në oda lushen filxonas, lushen telefon. Tjera luja s'keni pas, nëjse? Jo, tjera luja s'keni pas, na. Futbol, a nëjse? Me filxona, futbol s'keni pas, atë herë. Pa, e lishe gjove më rëshu të topi. Po, mi kre gjep një sahat për mi bo një topi. Tani që shë formë ishe? Ha? E shti shumë në uje gjep, shumë me ujtëvala, hajtë, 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 hajtë. A u prishke masa ne? A u prishke dikura, po në rutarke. Një herë ka përthej sukses. Dhe nësa loj më shumë i lu me të? Ha? Dhe nësa loj më shumë i lu? Po jo, po pak, pak, se në vogër i ma shumë, më shumë i marrë të malë ta. Ja. Si ka njësë më qorë të ka lojnë, po së rapet u kom. Në njërë tjetër, a këni pos në lojnë tjetër jo? Po, dalë shumë me lujtë pshepa, si mi, u pshepshin mas kore dhe mas dorë dhe mas Tana, që ati s'mi kemi gjithë këtë gjepë t'y, këtë jam marrë këtë dherën me mshinë si të merarë, po cështë, edhe ajo gjojë zirë, po të përkanë si të mjë të gjojë të mërë. Po në shkollë, atëra ka po se fshatë i shkollë këto? Vërë në bërë këtu në Turqicë, unë në Rakinica këm kryë shkollën, 49 të veqë më shkuë, 7 djecë aty, në shkollë, edhe aty një odë, Shumë me thjeshtë që i kohon atë kohë, që aty kemë krye 4 jetë shkollë. Me në marur edhe në katun tonë. Sa ka qenë e fështirë me othu prej këtu i tatja? Vëlla, mas po këti 40 minuta, rrët me jetë, po të krejtë malit, s'ka pas asullë. E nësi të vogël, me bo me metë vetë të zgudrej shumë asë me ra, sajte. U duke mu s'jelë krejtë të kohëla, ka kënë dhe vetë, se zgudrej shumë me ra, pëse ta malë. E kushtet atë mrena në shkolla, janë kohen? Kushtet atë? Se bugati si në hërgjove. Që ashtu kënë kushtet mira. Librat ju kanë mungu? Po librat në e bleshën se një liber s'ka pas për klasat e ma shumë. Dikur vëllë të dhja në kohen dyja heq, ma shumë s'ka pas librat e. Edhe i huazë është për njoni tjetërët? Po. Tri libra ma shumë s'ka pas. Po për ty që shukon në shkolla të periulla e mojnë menë? Po e mojnë menë, vëllaj, për edhe unë e më shkun qatë shkollë. Bashë kemi konë në një shkollë. Rakinit që mi shkua, kemi ullëtu, vëllaj, ka gjithë sahati, te e mi shkua, që ahtu më në hordë. Një strojtës, nona më ka marruen pej bezet një farë strojtës, e ishti shumë libra në strojtës, edhe ma shumë bukën me veti. Bukë të kalla më hëtë, herë dhe gjatë, herë i kepë, edhe hangë shumë bukën me veti atje. Që ashtu e keni kryo shkollën në 4 jetë. Që keni pas pushime të gjata, e keni... Që që i ka leshëm e bashkë mëshatarë? Pa, me i ljuëshëm... Ljuëshëm qështet, qështet, ljuëshëm qështet. Sa një e që këne... Miru komë, mire kemi qështë është një. Po, fëmirin që shë mënë me në të mëshatonë din? Pa, e fëmirin atëhere... Qa me mojtë? Ma po nga të ljove e më shkuë. Me pantëllë zhgujtë e më shkuë. Qëropat ne ka marru nona pej leshit dhenë. Në qësë e konë atëherë i kuha, jeta qësë forë, atëherë u konë. Në i këmë bojt pantallë të shgujtë, të më farë shpata unë e heqë, dhe që pantallë të shgujtë, gredhëshin që sojtë, së katëshin. Kuha u konë qështu atëherë. Kuha u konë, pracija me modhe. Po, qështu. Si më shku veqëne, po që është me thonë qështu konë për të gjithë. Për qësi. Për qësi u konë qështu kuha u konë qështu atëherë. Tash kadal kadal, tash është mërnua, hajnë me detë. Unë ka herë thamë, me konë me paspos këtë kohë atëhere, s'kisha ditë mu plakë heqë. Të natë mirat e zhurit jëmë. Qa kishë po? Kisha pënua të natë mirat, me pënua është kalaj tashti. Këm prashit një mujë ditë, përshu e shatin heqë. Këm kurë me dropën, 2-3 avë ditë. Kemi kësit, kemi pas të okë shumë, kretë me dure kemi kësit, kemi mbjetë sonën, kemi me kije, kemi bojt, i hanke i kitë zekre, një që ndëllavire, na i bëshën të këte, na i bëshën sonën me vënua, që ashtu konë atëhere. I ka një mu njoni tjetërit,
jemi përmesat me, qësht me thonë, me bëjsi. Tasha, i ndihmojnë këta banor që kanë bëjt këtu? Allahi, ma pak. Ma pak, po tash s'kone asë me një murë kur kush, se jemi në shkjep, aty tash i ka gjithë kush mjetet e vjeta. O shtë ka laj me përnu tash. Për sënë shti, që tash me pos dy vetë t'i përnujnë 50 hektar tukë. Dy vetë, njoni unë gjurë, njoni mja kapët, shkapë ato mjetet, 50 hektar t'i përnujnë për sënë shti. Po të përpritujnë, ta tritë, shumë përpritujnë me përnu, s'pedonë. E në tryezën e odës tradicionale, nuk munguan as shakat e të qeshurat. Qfar mendimi kim fatë për rinin sa të kranë dërshu gjanë? Rinia demeljen boshëm. Po kanë qërë, qërë televizorin në ka prishë komplet. Jo, televizorin jo. Jo, po që qërë në televizor që ta është peqeti shumë mirë nga përduk me qërtu, për jashtë nuk o qështu që është jemi këtarë qërtu. Në e roku me dhe jashtë. Mirë, po televizori për qëtë qka mëse, po kujtojnë që qashtu, e nuk o qashtu. Unë e ku përnuë 30 vjetë në Gjermani. Pa punë nuk o kur gjohë, duhet me përnuë shumë për me pos pak. Këtu në Kosovë nuk përnuëm na, jemi pak dhe me jena. E që pa i ka televizorit? Televizorit, pe qëtë atje, të gjëre, të tonë, në është atë ati, tonë të atri e kanë këtu honë bukë, menimin e kanë me dollë për jashtë. Se në televizor për shuhin mirë atje, po nuk o sikuron që në televizor. I ka edhe jashtë ato? Ato i ka punë të vjeta, vëllohi me përnu këtu sa përnu në atje, s'ka lezë me shkua atje heqë. Po këtu është pak ma shtirë, këtu shtjeti si shtetë nuk është ta manile. Si ka dhonë rëndësi bujqësis. Nuk i ka dhonë rëndësi bujqësis, nuk i e garanci për sem dyja të zotit. Po prej fshatit a ka në shkushëm në mërgën jashtë? Krejt, vëllë. Sko rrallë që gjonë një shpi që se ka dikon për jashtë. Njo, do në e ka 2-3, komplet me familje. A ju ndimojnë në këtë në banjëve që kanë? Ju ndimojnë. Po qëre, nështë ta përfulli kesh, mos me konë për jashtë jenë poplit të përnuë, Kosova ishë ma largë, ma keqë, shumë ma keqë.